kam kërku me ardhë vendin e ngjarjes mi vërtetu problemin. 44 cm ka ngritjen kuot terenit. Kuota ka qenë 3.6.21 edhe projektusi e din fort mirë rrejsh sa mi loka I deçanit e kom thirë në telefon e kom thonë hajde në banë. Se ti e ki qu terenin kuotën për 50 cm, 44 ki ngritë. Pse ki ndryshu projektin? Që ku kam projektin? Po shprejn pak nacit e tyre për punimet të cilat po kryen në rrugën Bujar Roka në lagjën bloku I ri. Për të dëgjuar ankesat e banorëve si dhe për të parë nga afër problemin që ata po I shqetëson, erdhi drejtoresha e shërbimeve publike Kaltrina Biblekaj. Banorët thonë se shqetësim për ta është rritja kuotës së trotuarit nga e ekzistues, gjë e cila po u vështirëson dhe pamundson qasjen e qytetarëve në shtëpi apo edhe rrugë. Këtë shqetësim unë e kom paraqit që nga data 12/7/2017, por organet e komunës dhe BBI urbanizmit ka hesh, dhe më thonë, nuk ka dalë vendin e gjarës. Sot kemi arritë që më mdjedhë gjithë banorët e lagjës dhe me dalë vendin e gjarës, si s'koshini edhe këtu, e kemi problemin me kuotat të rejnit edhe me këtë trotuarin të cilin, me të vërtet, çdo familje është e pak njohur sepse duhet të zbres me shkallë për me kalu në borin. Në borë të për shembull unë konkret në borin tim. Nga ana tjetër, drejtoresha e shërbimeve publike, Kaltrina Biblekaj, kërkoi nga banorët që të dërgojnë me shkresë ankesën në mënyrë që të rishikohet projekti dhe të zgjidhet ky problem infrastrukturor. Me ekipin nga komuna kemi ardhur shikojmë ku është shqetësimi I tyre. Të gjitha këto paknësi që kanë nga kryetari I këshillit lokal të kësaj zone, do ta marrim një kërkesë të cilën do ta shqyrtojmë me ekipin e inxhinierëve në komunë edhe do ju kthejmë një përgjigje për mbetutje. Kjo zonë ka plan rregullues, ka projekt I cili ka përmbajtë të gjitha kuotat e planit rregullues, pra sido që të jetë na do ta verifikojmë edhe një herë dhe do të bëjmë zgjidhjen. Banorët thonë se nëse nuk shqyrtohet kërkesa e tyre, atëherë ata nuk do të kenë qasje në shtëpitë e tyre. Edhe pse kjo lagje ka dhe rrugën dytësore a Mojsiu, prapse prap për disa shtëpi të kësaj lagje u pa që qasja në këtë rrugë është e pamundur. Rruga Bujar Roka, cila lidhet nga rreth rrotullimi në dalje të Gjakovës në drejtim të Prizrenit, afër 1000 metra në hyrje të qytetit gjithsesi në bllokun e ri, do të ketë 4 kursi dhe infrastrukturën tjetër përcjellëse. Vlera këtij investimi është 600.000 euro, prej të cilave 70% janë mjetet të demosit, ndërsa pjesa tjetër është investim kapital nga kuvendi komunal.